Rubikon me Adriatik Kelmendin përkrahet nga Interex, Cima Construction dhe Albi Group. Në krye të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në janar në shtëpinë e bardhë hyri presidenti i ri Joe Biden, i cili e pasoi ish presidentin Donald Trump. Po ashtu në Kosovë ka pasur ndrim pushteti pas zgjedhjeve të 14 shkurtit, u krijua qeveria e re në krye me kryeministrin Albin Kurti, si dhe kemi presidenten e re të vendit, zonjën Vjosa Osmanin, cilat do të jenë marrëdhënie të SHBA-së me institucionet e reja të Kosovës, çka për procesin e dialogut, marrëveshjen e Washingtonit, si dhe atë që pritet për dialog nga kjo qeveri, çka me paralajmërimin e kthimit të reciprocitetit nga qeveria Kurti dhe me pikat e prezantuara deri tash për programin. Për këto dhe shumë çështje të tjera në këtë intervistë ekskluzive, sot kemi ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Your Excellency Kosnet, welcome to Rubikon. Thank you, Adriatik. It's good to be back. Thank you. Kosovo has a new prime minister and also a new president. You supported the voting of the new institutions in Kosovo. You met majority of the ministers so far. You met Prime Minister Kurti. You met President Osmani. How do you see these first days of work? Well, first of all, I think it's important that Kosovo have functioning institutions, that there be a government in place that is able to move forward. I think the election of the president was very important. It's not a matter of who is the president, who is the prime minister. It's that the institutions be able to function. Now, having said that, I think that the Kurti government is eager to get moving and to fulfill its promises to the people of Kosovo. I think that we've seen recently, and the February elections were a reminder of this, that people in Kosovo are eager for change. They want to see real action against corruption. They want to see an economic program that is really going to help the lives of ordinary people. And I think it's important to note, and I've talked about this before, that it isn't only the responsibility of the government to move the country forward, that the opposition parties have an important role to play in developing policy in conjunction with the government. The private sector is vital to this country's economic development. The voices of civil society matter. So I think this is a very exciting moment for Kosovo, and it's important that every institution and every individual in the country play their role. But in the first days of forming the new institutions, we have seen that Prime Minister Kurti, or prior to being voted for the Prime Minister, Kurti and Vjosa Osmanin met the opposition leaders, but the opposition leaders complained that they asked them to work together in some fields, but didn't ask them to vote for the government or for the president. Then we saw the stalemate that happened during the election of the president. You were involved with your tweet. You said the U.S. government position remains unchanged. We support an assembly vote for president. We call on all members of the assembly to fulfill their responsibilities to the people of Kosovo by participating in the vote to ensure a quorum. But we've seen that AAK and PDK didn't attend the voting of the president, boycotting it. How do you see these happening? Well, it's my view, it's a very American view, that we think parties in opposition have a role to play that is just as important as the parties in government in helping to form policies. You know, the point is not that opposition parties are required just to blindly support and agree with everything the government does. There needs to be a policy in place where the opposition parties and the government meet regularly, discuss, argue, find a way forward together. You know, the people in opposition have just as much responsibility as the people in government to move the country forward. Now,
I think it is very important that this be a two-way street. It isn't just the job of the opposition parties to listen to the government. The government needs to listen to the opposition parties and to people outside the political world, to the business community, to civil society, and so on. So with regard to the vote for president, the point that we were making was not everybody should vote for one particular candidate. If the opposition parties had wanted to run a second candidate in opposition, that would have been fine, and we would have seen what the outcome would have been. So you were not calling them to vote for Vjosa Osmanin? No, we did not. We did not ask anyone to vote for Vjosa Osmanin for president. What we did was say, all members of the assembly have a responsibility to actively participate, to put a ballot in the box for whomever they wanted to. We think that it is important to get away from this tradition in Kosovo politics where boycotting the assembly, boycotting the work of government is seen as a legitimate tactic. It has been done in the past by all different political parties, also from Vendosje. Oh, absolutely. I mean, you know, Vendosje, when Vendosje was in opposition, they did things that we did not approve of. So I'm talking about the broad political culture, not just criticizing this or that party. You know, in the United States, it's no secret that politics is polarized. The Democrats and Republicans fight quite fiercely for their different point of view. But you never hear about American politicians just boycotting the Congress. That's not done. They come to work, they show up, and they have these difficult conversations with the people on the other side of the aisle. Now, in the context of Kosovo, really, the government can only do so much if the opposition doesn't participate. So that's a reminder that the government needs to take the opposition's role seriously. If the country is going to have budgets that work, everybody needs to participate. If the country is going to have a foreign policy that protects the future of the people of Kosovo, that's something where the opposition parties have a legitimate role to play. And of course, it's early days. It's been only 22, 23 days since we have new institutions. Did we see this collaboration between opposition and the government? I think that it's going to take longer for people to get over their old habits, you know, and to have conversations that go beyond ritual, where people are really actively trying to find compromise, to find a way to move forward. You know, when on April 2nd, before the presidential voting, the government suggested making some changes to the election law, and the opposition said, well, not so fast. You know, this really requires careful study and discussion. I thought that was an appropriate role for the opposition parties to play. The government acknowledged that and said, okay, you know, that's the way we'll move forward. So I think on that and on many other topics, having tough discussions among the political parties can only move the country forward. But we have seen opposition saying that exactly that episode with the project law on election reform was starting in wrong foot, because when you have a majority in the parliament, then you will ask the opposition to do the first step on the election law reform, and it came as something that either you come and vote for this law or we go to new snap elections. And that angered the opposition as you described it. But my point is that I think this was a learning experience for everybody. And it showed that even if you have a majority, you really can't bring about change without everybody's participation. But that doesn't mean that the government should not be pushing for change. For example, another controversial topic now is the government's proposal to institute new legislation on unexplained wealth. Okay. Now, this is a very complicated issue. It is clear, and remember, I've lived off and on in Kosovo for almost 20 years, that citizens are very frustrated by what they see as high levels of corruption. You know, they're very suspicious of that some people over the years may have unfairly
profited from their positions. Okay, so I do believe that there is a strong will in Kosovo to put an end to that sort of corruption. At the same time, it is very important that any action to explore people's unexplained wealth be done in accordance with the law, that there be due process, that there be political neutrality. You know, the people making decisions about investigating unexplained wealth should not be doing so for political motivations. So, you know, the police, the prosecutors, others who may be involved need to be absolutely neutral in this. I will say there are people in Kosovo who would probably be very happy if such investigations did not go forward. All right? I think the country deserves better than that. And I think this is an area where the opposition should not just be obstructionist and say no. They should say, let's find a way to have laws and processes that are fair, that protect the rights of individuals as well as the rights of the citizens of the country. And the concept paper for this law was presented yesterday in the cabinet, and Prime Minister Kurti made a video appearance explaining it. And in this concept paper, it says that this will be achieved through the new law, which enables the confiscation of unjustifiably acquired property, even in the absence of a convicting judgment. This solution realizes the confiscation of unjustifiable property in civil proceedings and in the absence of conviction, and to promote the demotivation of crime in our country. Is this the way to go forward? Because some lawyers have some doubts if this is one mechanism that will be outside of the scope of the judicial system in Kosovo. Mm-hmm. I think that it's a starting point for discussion, and it is completely appropriate that lawyers, that analysts, that other political leaders react to it. You know, I don't have an opinion, legal opinion on it, other than to say I think it's useful, it's important that the Prime Minister put forward this idea, and now everybody should react to it, and it should be something where a consensus is achieved about the best way forward. I say consensus. Realistically, some people will never accept anything like this. But I think that most of Kosovo's political leaders recognize that it's time to stop talking about fighting corruption of this kind and time for action. And it has to be in line with the Constitution of Kosovo, because creating a new mechanism that is outside the judicial line can be tricky sometimes. These are legal and constitutional issues. So it may take some time to reach the point where you can actually move forward with this law or some variation on it. And I think it's important that this debate begin now. And Mr. Ambassador, last week also Prime Minister Kurti brought back the issue of reciprocity with Serbia. I remember the last time when this was a hot topic, the U.S. government opposed it. So what is your view now on this position? Our view is that at this time it would not be constructive for Kosovo to implement reciprocity. Now, does Kosovo have a legal right as a sovereign nation to do so? I would say yes. But the government has also said that they want to take a careful approach to developing their strategy for dialogue, that they want to talk to their international partners and also to other stakeholders within the country and develop a careful and comprehensive approach. I think that makes sense. So there's a distinction to be made between the government of Kosovo saying we have the right, we can implement certain steps, and saying, well, we're going to do it immediately. I think that that the government has shown a constructive attitude in wanting to put planning and effort into developing its approach, not just to rush off in a certain direction. So in that sense, I think that it's fair to say Kosovo is already embarking on the dialogue process, and I hope that there will be meetings
sooner rather than later in Brussels and with Serbia, with the understanding that you can't wrap everything up in a single meeting. It's a process. And by saying not during this time, so is there a timeline? How much should the government wait until they implement, because this was their electoral promise as well, bringing back the reciprocity with Serbia? I'm not going to pull, some random date out and say, well, this is the timeline for this. What I will say, and this is really important, is that the long-term goal for Kosovo and all its neighbors in the Balkans should not be to institute more barriers to trade. The goal should be to eliminate barriers to trade by everybody. So to the extent that discussing reciprocity, discussing these issues, pointing out to neighboring countries the disadvantages of tariffs and non-tariff barriers, that's a legitimate topic for discussion in the context of the dialogue, but also in the context of the effort to build a regional economy. And something else we've talked about before is the importance of Kosovo being an active participant in the effort to strengthen regional economic ties. When you look at Kosovo's energy future, when you look at opportunities to attract foreign investment, to build up Kosovo's industry, which I know is a priority of the current government, having artificial barriers among countries in the region is not going to be helpful for Kosovo or anybody else. So whatever the mechanisms are, whether it's mini Schengen, CEFTA, other approaches, I think what's really critical is that both the government of Kosovo and other stakeholders like the business community, AmCham, the opposition parties, start with the position that Kosovo's economy, Kosovo's market is really too small to prosper on its own, and there have to be efforts to strengthen regional economic ties. But why to call the reciprocity as a barrier? Because it's legitimate, whatever Serbia is doing to Kosovo, to do the same, the opposite way. So basically, the government is asking to do the same as Serbia does to Kosovo. Right. And what I'm saying... Why should it be considered a barrier? It's a barrier when Serbia does it too. The goal should be to eliminate trade barriers throughout the region by all governments. And I have heard officials of other governments, including Serbia, acknowledge that just the fact, for example, the trucks spend thousands and thousands of hours, sitting at borders is a disincentive, and that costs companies money, that costs people money. There are other ways in which reducing barriers, reducing tariffs is going to increase trade and prosperity for everyone in the region. So I'm saying the strategic goal should be for everybody to eliminate those barriers. A situation where some countries had barriers like that and other countries did not is not a very good outcome either. So basically what you're saying to Kurti's government is don't rush with reciprocity measures now. Don't rush. Or don't do it. Don't do it now. You consider it. You have, as you're developing your overall strategy, what would make me happier, not just me, what would make my government happier would be if other countries that have barriers were to say, we don't want to get into a tariff war where we're just putting more and more pressure on all our citizens. We'd like everybody to go in a more positive direction. And what if, again, they will not listen to you and go on with reciprocity measures? We've seen before the tariffs, 100% tariff. We've seen then it changing with reciprocity. What if the same happens now? Yeah, as you said, we've seen that. And it wasn't very constructive, and it didn't move us forward toward the goal of strengthening trade and investment and reducing tensions in the region. So I hope that we can avoid a sequel to that movie. And when can we expect the next meeting to take place between new leaders of Kosovo and the representatives of Serbia? I think that's a question for the governments of Kosovo and Serbia. But I hope when would you like to see it? I think that when they have thought through what their approaches are
and they have something constructive to say that's going to start moving the process forward again. I don't, as a rule, American diplomacy is not focused on having meetings just for the sake of meetings. I think it's best to have something ready to accomplish. What about the Washington agreement? We know that Kurti back then said that, and I will read his tweet, "We are not bound by the commitments of Kosovo's illegitimate prime minister when we return to office. His signature below is incoherent and opaque text is against the people's will, democratic order, and violates Kosovo's constitution and laws. They will not be ratified in our parliament." Yeah, some people thought that the Biden administration would just tear up everything that the Trump administration did. And that hasn't happened. In fact, the Biden administration has made it clear that we think a lot of the work that was done on Kosovo, Serbia, the effort to strengthen trade investment in the region was positive, and we're going to build on that. And that is very much the policy of the Biden administration. So what we are asking Kosovo, Serbia, others, is not just to have a knee-jerk reaction that we don't like what the previous government did, so we're going to get rid of it. I think if you look at the specific goals of the Washington Agreement, to strengthen trade, strengthen investment, strengthen American investment in the region as well, that those are positive things. So what I would ask the government of Kosovo to do is to move beyond the politics of it and look at whether or not the things that were discussed last year still make sense for the people of Kosovo. And I think they do. All of them? They all make sense? There were 15 points there. I think that strengthening road, rail, air connections, bringing more American investment into the region through the Development Finance Corporation, things like that, they all make sense. One of the major achievements of the Washington Agreement, I think, was to arrange for Kosovo and Israel to establish diplomatic relations. And I think that this is important, Adriatik, not just because it's another country with a flag recognizing Kosovo, but because Israel can be a model and a partner for Kosovo. They have a lot in common. These are countries with small populations, but terrific human capital, very talented young people in the tech sector in particular. And the United States would like to see not just the governments of Kosovo and Israel, but their business communities develop ties. We think this is really exciting and will benefit both countries. And I'm hoping that American companies will also be involved in this process. And also there were some question marks, should the embassy building be in Jerusalem? Now it's a done deal, but we have heard President Osmani, also Prime Minister Kurti, say that they will discuss it with Washington and with the U.S. administration. Our position on this has been very clear, that Kosovo has a sovereign right to decide where it wants to place its embassy in Israel. It's a matter between the government of Kosovo and the government of Israel. You use the phrase done deal. I think that our desire is to see Kosovo and Israel now focus on the economic benefits, the security benefits of the relationship. But again, we are an observer on that. This question of the location of the embassy is between Kosovo and Israel. And once again, going back to the Washington Agreement, actually Prime Minister Kurti said that this document violates Kosovo's constitution and laws. Do you see the document violating constitution? What I'm really focused on is the goals of the document. I mean, the elements of the document. Whether or not it is legally binding is frankly less important to us than whether or not it is worth pursuing. If it's worth pursuing, then we should all pursue it. And you expect the new institutions of Kosovo to pursue it? I think it would be a good idea. I think that, again, that strengthening economic connections between Kosovo and Serbia, between Kosovo and all the countries in the region, is in Kosovo's interest. So I think But it doesn't have an obligatory status because it was signed in the White House?
I think what's important is for us to focus not on, that question, is it obligatory, but does it make sense? Is it valuable to the people of Kosovo? And I think the answer there is yes. And it cannot be seen as a menu when you choose something and left the ones that you maybe don't like. I think that that's a legitimate topic for discussion between among the parties that are involved. Some of the issues there require Kosovo and Serbia to work cooperatively on things like trade links. Some of the items in the Washington Agreement can be fulfilled through action only by one country or the other, or by Kosovo or Serbia in conjunction with others. Just like there's an element on Kosovo's relations with Israel, there's an element on Serbia's relations with Israel. I am happy to say I am not a lawyer, so that I can think I'm sorry, I shouldn't say that, but I did. I can think about what is practical and what is valuable for people and not always get hung up on these questions of interpretation. And Mr. Ambassador, is there clarity how will the U.S. involvement in the dialogue process be with the new administration? So will there be a new special envoy for Kosovo and Serbia talks? Will we see the continuing of this economic agreements being reached and leave the political issue to Brussels? Do we have a clear line how this is going to proceed? Right. So the Biden administration has made clear that we continue to strongly support the EU-led effort on dialogue. There is a State Department special representative still for the Western Balkans, my friend Matt Palmer. Matt is still there and is still actively involved. Philip Rieker, who is the Assistant Secretary of State for European Affairs, well known in Kosovo, met with Miroslav Lajcak a couple of days ago in Brussels, to consult on the way ahead. So I think that we are actively partnered with our European Union friends. On some of the specific questions, will there be yet another presidential envoy? Will there be a different division of labor? I think some of those questions still are unresolved. But I think that it's fair to say that the United States and the EU are going to work together very carefully and closely and collaboratively on the way ahead. The Biden administration has made clear, President Biden has personally made clear that the United States is going to return to a more traditional model of diplomacy where we consulted closely with our friends and allies on things before we made decisions on our own. And we've already shown that on a number of issues. So I think that the Kosovo-Serbia process will see an increased emphasis on speaking with our friends and partners, including Kosovo, and also listening. And the former U.S. envoy, presidential envoy Richard Grenell, was really critical on Kurti becoming the new prime minister. He tweeted on March 3rd, the left-wing anti-American new leader of Kosovo, Albin Kurti, has been against U.S. policies suggested by Bill Clinton, George Bush, Barack Obama, and Donald Trump. He's always the anti-American. The Biden team should stop this. Do you have a comment on this? Rick is a private citizen with every right to express his views. He does not currently speak for the United States government. And last night in this studio, I had a discussion on the options of finding a final solution with Serbia to reach an agreement. And two of the options that we were discussing were the association of the majority Serbian municipalities, and also maybe some countries will push again for the idea of land swap. How do you see these two options, or should we look for more options? Well, it's always good to have options. It's always good to have open discussion, and nobody has a monopoly on ideas. On land swap, I will say that the United States has no interest in this. This comes up all the time.
when I first came back to Kosovo a little more than 2 years ago, this was a hot topic, and what I said then was that the United States is open to ideas that the people of Kosovo and Serbia, not just a few politicians, but the people will find acceptable. I think it is clear that there is no appetite among the people of Kosovo for a land swap. So I don't really think that there's much point in spending energy on this. And I know people are still sensitive about it, but the United States has not actively encouraged a land swap. We have not been behind it. We're not now. So enough with the land swap. As for the Association of Serb Municipalities, I think that a lot of work has been done on this in the past. There may be differing interpretations of the way forward on this. I think that it's important for Serbia and Kosovo, with the help of the EU, to reach an understanding of the way forward on that. So I think that that's going to require additional discussion to resolve. When would it be realistic to expect the agreement to be reached? A comprehensive agreement? Yes. Again, I don't want, it's a fair question. It's difficult to speculate. I think what's most important is to get the process moving forward in a constructive and detailed way. And I think that the Kurti government has shown by putting Deputy Prime Minister Bislimi into the mix, by establishing that the President, the Prime Minister, the Foreign Minister, Deputy Prime Minister, are all part of, and the Speaker, are all part of a group trying to determine the best way ahead on Kosovo's foreign policy. I think that's an important step. I reiterate that the government also needs to be talking to the opposition parties, to civil society, to others, to try to develop a comprehensive approach so that when Kosovo's negotiators do sit down across the table from Serbia's negotiators, it's clear that they're representing the country, not just a political party. And another issue keeps coming back, speaking about the reaching an agreement with Serbia, but also we've seen, again, speculation on the unification of Kosovo with Albania, and we've seen Prime Minister Kurti saying Kosovo does not have a law on referendum, but 2 referendums between Kosovo and Albania would solve this issue. I would vote pro a union between 2 countries. How do you see this idea? Well, our position, the position of the United States, has been consistent for decades now. We don't believe that the problems of Kosovo and the region are solved by pan-Albanian thinking or by pan-Serbian thinking. We didn't become involved here in the 90s with the goal of building a greater Serbia or a greater Albania. We don't think that's the way forward. And we think Kosovo's politicians, regardless of community, should be coming to work every morning and focusing on Kosovo's problems, not the problems of neighboring countries. And I'm asking you all these questions because we still didn't have a chance to interview Prime Minister Kurti or President Osmani since they have been elected. Of course, the new government has not only 1 but 2 spokespersons, but we have not seen any interview given to the local media by Prime Minister Kurti and President Osmani. People in the media started criticizing this as lack of transparency. Do you have a comment on this? Well, I haven't discussed the issue with the President and the Prime Minister. Speaking for myself, I find it useful to meet with people with different points of view. Not only to go on news shows where I expect easy questions. I think it sharpens your mind to get the tough questions. And I think that public officials should get out of their bubbles, and talk to lots of people. In the same way that I think that
citizens, and this is true in the United States as well as in Kosovo, should change the channels on their television sometimes and, get exposed to different points of view. And one of the issues that we start every meeting, be that official or private, is the situation with the pandemic. Kosovo is the last country in Europe getting vaccines the amount is needed. Do you see this issue being handled as it should by the Kosovo institutions? I think Kosovo institutions are working very hard, both to try to obtain vaccine and to try to implement appropriate public health measures. And as I've said before, I have the greatest respect for the first responders, the doctors, the medical personnel, the police, others who are doing their best to try to keep Kosovo safe. The United States has now pledged $4 billion to the COVAX mechanism, through which countries, including Kosovo, are receiving donations of vaccines. President Biden has said that as production of vaccine in the United States increases and we are able to take care of our own people, that we very much want to be able to do more to help other countries. I anticipate that question because people ask all the time, can America do more to provide vaccine? Yes. And we are moving in that direction. I certainly hope so. So we can expect some contingent coming from the U.S. I'm not making any promises. What I'm saying is that we hope that's the case. And certainly my team at the embassy and I are in constant contact with people in Washington to explain Kosovo's needs, to explain what steps Kosovo is taking to help itself, which is an important part of this. I will say, and this is the part where I am sometimes disappointed, I think too many ordinary citizens in Kosovo are really not taking the pandemic as seriously as they should. And we've seen this for a year now. Everybody, I understand, people are tired of wearing their masks. Kosovars are Europeans. You have a cafe culture. People want to go see their friends, But when people go to a cafe, meet with all their friends, and then go home, they put their family members at risk, especially because this is a country where many people live in multi-generation households. So, young people get together and then they go home and they may be infecting their grandparents. It's a very serious problem. Even after people are vaccinated, they still need to wear masks and wash hands and maintain social distance. And of course, everybody is tired of this, but we're still not at the point where we can let down our guard. And I think that if I'm able to tell people in America who are deciding on the future of vaccine distribution, Kosovo is doing everything it can to help itself, that makes for a more powerful argument that America should direct vaccines to Kosovo. Mr. Ambassador, it was a pleasure having you in my studio. Thank you for the Always interview. A pleasure. Thank you. Thank you. Do që më shtu bashkë intervistën realizuar sot në mesdit me ambasadorin amerikan, zotin Philip Kosnett, ambasadorin amerikan në Kosovë, me cilën diskutuam një fistër çështjesh. Ishte një ndër intervistat nga standardi i ambasadorëve amerikan më gjatë se zakonisht gjasin 15 deri në 20 minuta. Kjo ishte rreth 36 minuta dhe diskutuam që nga çështja e reciprocitetit me Serbinë të ngritur nga Qeveria Kurti, puna që po bëhet nga qeveria, dialogun, mundësit për shkuar për para, përfshirjen e SHBA-së, marrëveshjen e Washingtonit dhe çështje të tjera deri te vaksinimi e të tjera. Të gjitha këto do t'i diskutojmë sonte me fokus të veçantë me panelistët e ftuar të rregullt në Rubikon. Po filloj nga krahu imediat sonte me mua zoti Dardan Sejdiu. Profesori, zoti Raman Pasarizi, mirësardhje për ju, profesoresha, zonja Jehona Lushaku Sadriu, mirësardhje, dhe zoti Ilir Ibrahim, mirësardhje. Mirëmbrëma. Po filloj me ju, e shikuat tash, të tjerët e kanë marrë edhe transkriptin gjatë ditës, pa edhe po filloj me çështjen e reciprocitetit. Besoj si një ndër çështjet më diskutuara.
porosia e ambasadorit amerikan ishte se nuk duhet të ketë tash reciprocitet, ai nënvizoi se vendet sovrane kanë të drejtë që të ushtrojnë masa reciprociteti me shtetet e tjera, por se duhet dhënë hapësirë dialogut, duke kritikuar po ashtu qasjet të njanshme që janë ndërmarrë nga Kosova më herët, qoftë me taksën, qoftë me reciprocitetin, të cilat bllokuan procesin e dialogut. Si e patju? Po, në fakt, ambasadori ishte shumë i qartë sa i përket reciprocitetit, por edhe çështjeve të tjera, por për reciprocitetin u tha që janë ditur, ju bën të ditura ato konsekwencat që i ka pas Kosova nga vënia e reciprocitetit në të kaluarën, prandaj situatat të tilla nuk do të duhej që të përsëriteshin. Ajo që ambasadori kërkoi është një maturi e përgjithshme në vendimarrjes ai përket nga ana e qeverisë, pavarësisht diskursit që është përdorur përpara se ata të vinë në pushtet, tash e tutja ai kërkoi që me maturi të analizohen çështjet dhe vendimarrja të jetë më e maturuar. Dhe në këtë kuptim ai e tha qartë që nuk do duhej që të ishte reciprociteti edhe për shkak të marrëveshjeve ekzistuese ndërshtetërore, por edhe rajonale që janë të rëndësishme. E tha po ashtu që edhe nuk është korekte që edhe Serbia e ka reciprocitetin, kështu që mirë po kërkoi decidivisht nga Kosova që të mos vihet kjo. Mendoj që mesazhi ishte shumë i qartë dhe besoj që qeveria e ka marrë si mesazh. Zotë Sediu, reciprociteti ka qenë një ndër çështjet kryesore që është shtyrë përpara edhe nga qeveria Kurti, madje nga shumë vlerësohet se kjo edhe ndikoi që ndodh përçarja dhe pastaj edhe mocioni votbesimit për këtë qeveri si një nga arsyet. Gjatë fushatës elektorale po ashtu, lëvizja vetëvendosje ka insistuar se reciprociteti është mënyra se si do t'i përgjigjen Serbisë. Si është një situatën tash? E para, intervista për mua shpërfaq diçka qartësisht. Pozicionet e qeverisë amerikane, pa marrë parasysh ndryshimet administratës, nuk ka ndru fare. Dialogu do t'jetë pa kushte, reciprocitet nuk ka, gjyqësori në Kosovë është i definuar mirë mbar, dhe në gjitha, si me thonë, diskutimet të cilat e kemi pa deri më tash qeverinë Kurti dhe gjitha, si me thonë, sloganet e përdorura deri në pushtet, sonte zoti Kosnet si me thonë, i vendosi karshi një pozicioni amerikan të pandryshuar. I vetmi pozicion i cili sonte ishte ndryshe, ishte që diplomacia amerikane do të vazhdoj të veproj në mënyrën se si ka vepruar deri para ardhjes së Grenelit. Po kjo nuk do të thotë që qëndrimet ka ndru. Marrëveshja e Washingtonit tha që duhet zbatohet, reciprociteti tha nuk duhet bëhet, pra e tha në mënyrë të butë, sepse unë besoj që ka një lloj eskalimi në diplomaci dhe hapi pari eskalimit nuk vije prej ambasadorit. Ambasadori shpërfat qëndrimet e shtetit të vetë dhe pret reflektim prej qeverisë në vend. Nëse kjo nuk ndodh, atëherë ai sot ishte i qartë edhe kush janë, si me thonë, nivelet e eskalimit. Tha Met, miku im, më pastaj Philip i cili e nje Kosovën tash e një kohë gjatë. Pra, për mua është e qartë që pozicioni amerikan është i pandryshueshëm, por gjithashtu është e qartë që zoti Kurti ka ndryshuar pozicione. Pra, zoti Kurti po ikpi, ose themi, reciprociteti nuk është temë, dialogu do t'jetë pa kushte. Nuk është temë reciprociteti? Jo, qeveria Kurti nuk besoj që do të mirët me reciprocitet, si me thonë, do të mundohet gjej tema tjera që do të marrin opinionin publik dhe ligji për konfiskimin e pasurisë të pa justifikueshme është temë qaqe madhe sa që këto tjera të humbin. Kështu që në këtë mënyrë edhe përhumb reciprocitetin, por edhe mundohet me ndërtu një konflikt të madh në shoqëri përsëri. Pra lloji liderit në konflikt, në fërkim me të tjerët, dalin shkëndijat e madhështisë. Pra, kjo intervistë sonte, besoj që e ka shpërfaq saktësisht, qartësisht pozicionin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe çdo vendim, dhe çdo vendosje karshi këtij pozicioni, çfarë do që të merr vendim qeveria është do të jetë ose në përputhje me vendimet me pozicionin amerikan ose në kundërshtimet e. Pra vendosja e reciprocitetit është në kundërshtim me çfarë tha sonte zoti Kosnet. Dialog me kushte është në kundërshtim me çfarë tha zoti Kosnet. Marrëveshja e Washingtonit duhet implementohet. Për me nuk foli fare për a është e obligueshme ligjërisht.
por u sigurua që të transmetoj pozicionin që qeveria amerikane pret zbatim, për që të mirëm me këto Unë çështje. insistova edhe në atë që zoti Kurti ka thënë se kjo marrëveshje është edhe në kundërshtim me ligjet dhe me kushtetutën e Kosovës. Po e pat aty një moment i cili ishte komplet, jo formale, jo ligjor. Pra ishte gjuhë e qartë diplomatike që thot do të zbatohet kjo. Tha mos të miremi shumë me këtë pjesën ligjore, po të miremi më shumë me mundësitë që na jep kjo marrëveshje për zhvillim. Dhe po besoj që pozicionet sonte të zotit Kosnet janë pozicionet e qarta të qeverisë amerikane, të thëna në tonin më të butë të mundshëm. Dhe eskalimi vije nëse shohim reciprocitet, nëse shohim zvaritje të dialogut, nëse shohim, si me thonë, krim të situatave që krijojnë tension në shoqëri në mënyrë që të shtyhet sa më larg dialogu, dhe situata është e qartë, nuk ka ndryshuar pozicioni amerikan, nuk ka lidhje që është Albin Kurti në qeveri. Vetëm metoda ka ndryshuar, nuk ka ndryshuar pozicioni amerikan? Jo, metoda ka qenë e pritur sepse kemi një administratë e re e cila e ka një kulturë tjetër të bërjes politik, por ne kemi parë që nga ardhja në pushtet të administratës Biden, nga deklarimet që kemi parë nga Departamenti i Shtetit, përkraja që i është dhënë marrëveshjes së Washingtonit dhe shumë gjërave të tjera, që politika amerikane ndaj Kosovës do të jetë konsistente siç ka qenë deri tani, pa marrë parasysh që kemi një administratë të re. Kjo është bërë qartë, ndoshta si kristale, përmes letrave që kanë ardhur në Serbi, herën e parë dhe më pas edhe në Kosovë. Dhe kjo intervistë sonde ishte vetëm edhe një përsëritje atyre qëndrimeve dhe konfirmim që politika amerikane ndaj Kosovës i ka prioritetet e veta dhe ato prioritetet nuk kanë ndryshuar pa marrë parasysh që kemi një ndryshim në Washington. Tani, si do ta lexoj pushtetin e Prishtinë, mbetet të shihet, unë shpresoj dhe uroj që ta marrë me një lloj konstruktiviteti këtë mesazh i cili erdhi, sepse nuk është mesazhi që ka ardhur sot. Asgjë e re nuk u ta sonde. E kemi pasur këto deklarata të cilat kanë ardhur nga Washingtoni në muajt e fundit përmes zotit Blinken. Momentumi është i rëndësishëm. Pas formimit të institucioneve, është intervista e parë ambasadorit amerikan, prej se mori pushtetin lëvizjave të vendosje dhe u bë kryeministër zoti Kurti dhe prej se u votua zonja Osmani si presidente. Pro momentumi, ndoshta është dashur të përsëritet edhe një herë se nuk ka ndryshim të çështjes së administratës amerikane, mirë po këtë kemi parë edhe në letrën e urimit që i ka ardhur edhe zonës Osmani edhe zotit Kurti, nga zoti Blinken, do thotë dialogu duhet të jetë pa kushte dhe është prioritet për administratën amerikane. Pa marrë parasysh se si e paraqesim ne këtu brenda për konsum të brendshëm, dialogu do të vazhdojë të mbetet një nga prioritetet kryesore të bashkësisë ndërkombëtare, Bruxellit dhe Washingtonit, dhe kjo është shumë qartë, u thash qartë edhe sot. Çështjet të cilat vendosin barriera tregtare në rajon janë të papranueshme dhe këtë kanë bërë në mënyrën më të rrept në të kaluarën, kundërshtimin ndaj taksës 100%, po edhe reciprocitetit. Ambasadori sonde i përsëriti ato dhe pajtohet me Dardane që ishte ndoshta një çupak më e butë, por nuk është se do të ketë një qëndrim ndryshe vetëm se u tha më butë. Qëndrimi do të vazhdojë të jetë i njëjtë. Në momentin që Kosova do të vendosë reciprocitet, atë do të kemi një kundërshtim të drejtë për drejtë. Ai e përsëriti tha që e keni këtë drejtë sepse një shtet i pavarur, pra në asnjë moment nuk e ka kundërshtuar administrata amerikane të drejtën e Kosovës për të përdorur këtë si një mjet. Mirë po i ka bërë kërkesë që të mos përdoret për strategji apo taktizime për të penguar dialogun, sepse dialogu vazhdon të jetë prioritet dhe do të vazhdojë. Unë mendoj që është koha që këto çështje të cilat janë përtej interesave vetëm të Kosovës, pra edhe të interesat të partnerëve tanë, të mos përdoren për konsum të brendshëm, sepse kjo është treguar deri tani që e ka dëmtuar klasën politike, ka dëmtuar edhe vendin. Pra nëse do të vazhdojmë të qesim në publik deklarimet të cilat ndoshta duken shumë të bukura për një pjesë të popullatës dhe janë të pranueshme, por e vendosin në dyshim relacionin që kemi me partnerët tanë, atëherë kjo do të vazhdojë politika vjetër dhe me tutje. Pra nëse zoti Kurti ka thënë që do të sjellë një politikë ndryshe, edhe kjo është një mundësi për të bërë një politikë ndryshe. Pra mos të vënë barriera në këto relacionet e cilat i kemi, por të tregohet një partneri cili do të mund të jetë ballë këtyre partnerëve dhe të zgjidhin këto probleme të cilat po të çasin me dekada. Është mundësi e artë, a do të di ta shfrytëzoj, mbetet ta shohim. Zoti Pasarizi? Ishte një intervistë shumë përmbajtësore, e cila nuk do të kishte qenë, e cila vështirëse do të kishte qenë ma e komplikume, edhe si kur t'ishte e dhënë me shkrim.
më thonë, një intervistë e folur, me qenë ka që komplikume, kalzon për një qëndrim kogja të përgaditun amerikan, dhe S'pati përgjigje të rastishme, po jo, nuk ishte asgjë të rastishme dhe nuk ishte ka që thjesht sa po bëhet këtu. Intervista ishte shumë më e komplikume dhe shumë më e vështirë me u analizuar, mendoj, sepse këtu tek e fundit na nuk mujt me prit që një diplomat ka me thonë aplikojnë një reciprocitetin ose vërin një reciprocitetin. Nuk ka diplomat që e thot atë punë. Që pohen një diçka të tillë apo që bën një sugjerim të tillë në prag të dialogut. Mirë po, ambasadori amerikan sonte në një farë mënyrë për herë të parë i tha Kosovës, ja dha Kosovës një farë lloj të drejtë, nëse guxojmë me i thonë, me qenë shtet. Ja dha një farë drejtë me qenë një shtet sovran, i tha është e drejtë sovrane, nuk është thonë asnjëherë. Na e dim që është e drejtë sovrane. Mirë po, nuk është thonë asnjëherë. E tha, ky për herë të parë e tha këtë. Dhe nuk e drejtoi gishtin kapala kosovare për dështim të dialogut, por tha që pengesat qoftë nga kjo, qoftë nga ana tjetër, që e minojnë dialogun, sigurisht që nuk janë të mira, dhe gjithashtu tha që dialogu tashmë ka filluar. Se qysh ka fillu dialogu, u përmen në takimet e zotit Riker me Lajçak e të tjera, që menoj që janë substanciale. Prandaj, unë menoj që secila fjali veç e veç meriton të analizohet nga kjo intervist dhe nuk muj me marë bash në përgjithsi si një rikonfirmim në shtaj politikës amerikane. Rikonfirmim po i marrjes me Kosovën, i mbështetjes për Kosovën sigurisht, mirë po me terma paka shumë të ndryshuar, ndoshta edhe për ta mbështet një qeveri e cila është në nisje të punës së saj. Ju po thani se mund edhe të kuptohet si një farë heshtje për mundësinë që të vendoset reciprocitet me Serbinë? Jo krejt, mirë po, unë pajtohem me zotin Sejdiu që tha se nuk besoj që zoti Kurti do ta përdor këtë mjet qysh është përdorë ma përpara. Zoti Kurti edhe kur ishte ai presioni për të hesur taksën dhe pastaj vendosur reciprocitetin, doli në konferencë për shtyp, doli në intervista dhe tha se ne i përgjigjemi vullnetit të qytetarëve që na kanë votuar për reciprocitet, edhe tash mund thot të njëjtën, na kanë votuar duke pasur reciprocitetin, është më rëndësishme se ata që na kanë votuar se sa edhe çka po na thuhet nga jashtë. Zoti Kurti i ka thënë këto, i ka thënë më herët, tash ka ndryshu pak mohabeti, sepse e ka provu një goditje për shkak të asaj, dhe këtë kartë do ta mbajë si kartë populiste në dorë, kartën e reciprocitetit, por nuk do ta shfrytëzoj, sepse ka paralajmëru në një farë mënyre karta të tjera teknike për ta zhagit dialogun deri në masën sa mund t'i konvenoj. Si çështja e kërkesës parakushtit për Serbinë për të pranu krimet që i ka kryer në Kosovë, pastaj përfaqësimin e barabartë, tash se çka do thot përfaqësimi i barabartë, unë mendoj që këto çështje zoti Kurti i ka menduar shumë mirë, sepse nga Serbia do të jetë presidenti Vučić, ndërkaq nga Kosova do të tentoj që të jetë zoti Kurti vetë dhe jo zonja Osmani, prandaj unë mendoj që zoti Kurti ka ndërtuar një strategji kogja interesante dhe të menuar mirë në këtë plan, ndërkaq karta reciprocitetit është një kartë të cilën mund ta shfrytëzoj në një moment krejt tjetër. Reciprociteti nuk është kundërshtuar si akt në vete, por është kundërshtuar si akt i cili e pengon dialogun. Prandaj po them, cila do kartë që përdoret për ta zhagitur dialogun do të ketë një kundërshtim të njëjtë. Ato karta janë më të buta dhe janë më perfide, mendoj. Ato mund të jenë perfide, por nëse janë kartat të cilat do ta pengojnë apo zhagisin dialogun, unë ju siguroj që do të ketë përgjigje të njëjtë, qoftë nga administrata amerikane, po edhe nga Brukseli, sepse është prioriteti tyre që dialogu të shkojë përpara. Përfaqësimi i barabartë, kërkesa për përfaqësim të barabartë do të ishte një kërkesë mëse normale për gjithkë. Kushdo që bën kërkesë. Si e kuptoni ju kërkesën për përfaqësim të barabartë? Në nivele të caktuar, president me president për shembull, ose president me kryeministër. Vetëm ne kemi kushtetutat e ndryshme, ku fuqinë Kosovë ka kryeministrin, në Serbia ka presidenti, si i zgjedhur i drejt për drejt. Por pikrisht këto janë ato teknikalitetet të cilat zoti Kurti ka menduar mirë dhe i ka paraqitur në fakt në një takim që ka pas me shoqërinë civile,
s'ka 2-3 javë që ka pas atë takim. Ka shpalos këto dhe kanë qenë shumë interesante. Mendoj që ky do të ishte gabim në qasjen e zotit Kurti nëse merret me këto teknikalitetet për të munduar për të zhagirur dialogun. Nëse i duhen. Sepse bashkia ndërkombëtare nuk është interesuar të merret me lojra të tilla për të zgjatur një proces për të cilin ata janë deklaruar se është një rëndësi e lartë. Mirë, po taktika dhe strategjit janë legjitime në procesin mirë, po në momentin kur këto taktika bëhen pengesë në këtë rrugtim, atëherë do të ketë një reagim. Pra, mund të mendohet se mund të bëhen gjërat e tilla, mirë, por nuk besoj që do të mirëpriten qoftë nga Washingtoni, qoftë nga Bruxelli, cilat do të qofshin ato taktika për zhagitjen e dialogut. Reciprociteti është përdorur, edhe taksa është përdorur në mënyrë të tillë. Reciprociteti, ambasadori tha sot që është e drejtë juaja, është përsëritur sepse nuk ka një administratë amerikane e cila do të vitë thotë që Kosova nuk e ka të drejtë kur përderisa e ka njohur si shtet pavarur. Pra, reciprociteti është e drejtë e një shteti sovran. Cila administratë e ka thënë? Kur e ka thënë ndonjëherë këtë që e tha sot Kosnet? Jo, mund të gjesh deklaratat e tilla sepse është diçka të cilën e ka çdo shteti i pavarur. Kujtohet që e ka thënë. Ata e kanë kundërshtuar si një taktikë e cila e ka penguar dialogun. Dhe kanë thënë që dialogu është do të vazhdojnë ta kundërshtojnë. Në fakt prej provojë sepse kam qenë pjesë e kuvendit kur është vendosur taksa 100% nga zoti Haradinaj. Në atë kohë, një prej kritikave të administratës amerikane fillimisht dhe Bashkimit Evropian ka qenë që Kosova ka pas mekanizma në kuadër të CEFT-s, në kuadër të mekanizmave bilaterale, multilaterale, tregtar të nënshkruara që ka mund të përdor për të vendosur masa reciprociteti. Po jo taks. Po jo taks. Dhe ka qenë kjo kritika. Pra, në një formë dhe tjetër, dy grupet e mëdha të jemi të interesit, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në atë kohë thoshin, jo drejtën e keni, sepse me marrëveshjet që i keni nënshkru këto drejta i gëzoni dhe mund t'i ushtroni, por mënyra që i keni vendos është problematike. Unë mendoj që reciprociteti është i domosdoshëm. Pra, për vendosje... Jo të proklamohet për të aplikohet. Po, pra, për vendosje të në pozicion të barabartë, dhe kështu në konstruktin e zotit Kurti karshi dialogut. Pra, vendosje e Kosovës si e barabartë, jo vetëm si përfatësim kështu pozitas në tavolinë, por si palë të barabarta, reciprociteti është i domosdoshëm. Dhe në një intervistë të zonjës Kusari Lila, si shefe i grupit parlamentar, ajo shkon deri në një pikë ku thotë që problemi me vendosjet reciprocitetit ka qenë që në kohën kur ka qenë Skender Hyseni, ministri i punëve të brendshme, pas ka pas letra ngjitse të bardha për targa. Pra, do me thonë, diskutimi në kuadër të lëvizjeve të vendosje dhe qeverisë nuk është që nuk duhet këtë reciprocitet, po cilat janë masat që nuk do të sfidohen edhe shumë. E tash, ajo që ka sonte për mua ishte në leximin tim. Fundja diplomatët i lexojmë karshi edhe fjalëve që i përdorin edhe veprimeve që i marrin qeveritë e tyre në mënyrë koherente e konsistente për kohë. Qeveria amerikane në gjithherë ka qenë e qartë që Serbia është gjithashtu dhe kogja shumë fajtore për ngjecje në dialog. E ka thonë në secilin takim me palën kosovare, por e thot edhe në diskutime të niveleve të ndryshme. Çka po ndodh për mua, e që është me rëndësi, është që zoti Kurti ka lëviz nga pozicionet e veta të ngurta, soi përket dialogut, ka lëviz nga pozicionet e veta... Po përshini ato? Por, do me thonë, nëse e kemi një diskutim tash e sa ditë u bënën? A u bënën 30 ditë? 24, 23-4. 3-4 ditë. Nëse e kemi 24-5 ditë, dhe pozicioni i zotit Kurti, i cili është njoft për 10 vitet e fundit, soi përket dialogut, nuk është rideklaru si kryeministër, kjo për mu lëvizje. Pra, një deklarim i ti ka qenë është prioriteti 7, tani na dul të prioriteti 3-4, tani na u bë një zbrapsje nga reciprociteti dhe sonte në intervistën me zotin Kosnet e shohim që thot diçka interesante, thot le të përgatiten thot për politikë të jashtme. Le të bëjmë përgatitjet e duhura, ne punën riker me lajçakun e kemi fillu, edhe ju bëneni punën e juaj dhe po futemi në dialog. Pra, për mua, Qeveria Kurti e ka një situatë të thjeshtë. Ose për cilë vi në Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e që sonte me një formë ose tjetër, tha që nuk ka në ndonjë dallim. Biden dhe Blinken kanë thënë që puna që është bë me marrëveshjet Washingtonit dhe në dialog,
Nuk është punë që e hedhin poshtë, pajtohemi me këto. E tha dhe ambasadori. Pra, pozicioni zotit Kurti tash nuk mund tjetë edhe tjetër për vetë, ose në kundërshtim, ose në këtë vijë. Kushtet në dialog, zoti Kurti mund t'i përdorë, si me thonë, me simbolika. Pra, simbolika është një armë fortë e zotit Kurti dhe luan me to. Por në fund do t'ulesh në tavolinë me zotin Vučić, a do t'ulesh në Paris, a do t'ulesh në Bruxelles. Këtë nuk e ka kontestu zoti Kurti, do më thonë nuk ka thonë që nuk ulem, por nën kushtet caktuara. Cilat? Mas 80 ditën pushtet cili, jo kushti që e ka. Kushtet të cilat i ka proklamu, do më thonë nuk. Një rrethan tjetër që u theksu dhe gjatë intervistës, por edhe që është parë, se prej zgjedhjes së presidentit Biden, ka një koordinim më të ngushtë në mes të Bashkimit Evropian edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Prandaj, ajo u theksu edhe sonte që edhe për çështjet të dialogut, ata kanë koordinim, kanë zhvilluar veç takime dhe do të ushtrohet nëse në rast se do të vi tek presione, do të vjen i koordinuar në mes të këtyre dyve. Diçka që gjatë muajve dhe viteve të kaluara nuk ka qenë gjatë administratës Trump, shpesher kemi parë fërkime edhe në qëndrime në mes të Bashkimit Evropian edhe SHBA-ve. Ajo që mbetet sfiduse është do më thonë për qeverin që t'i sqaroj të gjitha këto pyetjet edhe dilemat që i ka karshi deklarimeve paraprake për para se të zgjidhet qeveria, edhe se si do të vazhdojnë mëtej, do më thonë cili do t'jetë qartësisht, do më thonë, qëndrimi i qeverisë Kurtit karshi dialogut. Ajo do duhet që të ishte diçka e qartë, sepse edhe nëse ka lëvizje në qëndrime, duhet me u konfirmu edhe me u thanë edhe faktikisht edhe qytetarët edhe populli, si që thëtë lëvizjave të vendosje, ka nevoj me e ditë se ka po shkohet edhe nëse shpesher po dëgjojmë që janë dy opsione kryesore që do të diskutohen, vërtet cilat janë qëndrimet e lëvizjes vetë vendosje dhe qeverisë Kurtit, karshi këtyre... Dhe e ka një opcion tretë. Po, ose tretë, ose ndonjë tjetër, do më thonë, është shumë e rëndësishme me i deklaru këtu. Në këtë rast, në gjatë intervistës, ambasadori Kosnet më tha se nuk është në tryezë fare shkëmbimi i territoreve. Ose në fakt, më ndryshe, e thot pak. E kemi edhe transkriptën. Po e hapim. Nuk është që ka ndonjë ndryshim tani në qasjen e administratës Biden ndaj asaj të Obamas. Pra, edhe në gjatë administratës Obama kemi pasur qasjen e njëjtë kur ka pasur përfaqësues të Departamentit të Shtetit që janë takuar me përfaqësues të Brukselit rreth dialogut, sepse Amerika në atë kohë ka mbajtur një lloj të vëzhguesit, po jo të rolit aktiv. Kjo ndryshoi gjatë administratës Trump, ku kishte emrimin një të dërguari të posaçëm, por ajo është kohë e kaluar, tash po kthehemi në atë metodën tradicionale të bërjes diplomacisë, siç kemi parë në administratat e kaluara. Pra, duke njohur faktin që administrata Trump nuk ishte tipike. Dhe kjo vjen nga fakti se si kemi ardhur te dialogu. Nga një rezolutë e Kombeve të Bashkuara i është dhënë BE si një organizatë rajonale për të udhëhequr dialogun. E ka marrë rolin e udhëheqës dhe Amerika tjetë aty si një lloj vëzhguese. Pra BE-ja ka rolin edhe këtë ka përsëritur administrata amerikane vazhdimisht. Përndryshe do të udhëheqen nga OKB-ja. Lufta në atë kohë ka qenë që mos i lihet OKB-s, ti vendoset BE-s dhe për këtë arsye edhe administrata amerikane në atë kohë, edhe BE-ja kanë marrë obligim nga OKB-ja. Dhe për këtë arsye ne nuk kemi ditur ta diskutojmë pak më mirë sepse i japin edhe ka shumë rëndësi. Kjo ka qenë edhe një strategji për të mos lejuar ndoshta përfshirjen e faktorëve të tjerë, këtë rast Rusët dhe Kinën, dhe të mbetën brenda Bashkimit Evropian, çështje evropiane. Vetëm ta qartësoj se çka tha për në kontekst të analizës, mendoj se është e qartë se populli i Kosovës fare nuk ka oreks për shkëmbim të territorit. Prandaj nuk mendoj se ka nevojë të shpenzojmë energji për këtë. E di se njerëzit ende janë të ndjeshëm ndaj kësaj çështje, por Shtetet Bashkuara nuk inkurajojnë në mënyrë aktive shkëmbimin e territorit, nuk kemi sem prapa kësaj ideje dhe nuk jemi as tash. Prandaj mjaft me shkëmbimin e territorit. Mirë, po kjo deklaratë në të kaluarën ka qenë që nëse të dy vendet do të arrinin të një pikë ku shkëmbimi i territorit do të ishte pjesë e një marrëveshje të mundshme, atëherë nuk do të kundërshtohej nga Shtetet Bashkuara. Nëse populli i Kosovës sot nuk ka oreks, nuk do të thotë që nesër nuk kam në këtë përgjigje kam dy momente që më duken që janë interesante. Domethënë e para thotë nuk domethënë kjo çështja e popullit dhe e dyta thot në mënyrë aktive.
Pra, këto dy momente janë momente të cilat më bëjnë mu të lexoj deklaratën ka diçka, pra nëse thua në mënyrë aktive, kjo i bie që, domethënë, nuk jam pro ndoshta ides, por nuk jam që, domethënë, nëse ka, themi referendum, dhe në referendum ka një përgjigje pro nga populli për shkëmbim që ne do të kundërshtonim. Edhe pse e thot mjaft me shkëmbim territorësh. Po e thot mjaft me shkëmbim territorësh sepse në fund ditës perceptimi publik dhe rezistenca për idenë e shkëmbimit territoreve në Kosovë ka qenë e madhe. Dhe normalisht që në ulja në tavolinë me këtë ambrell mbi dialog, për zotin Kurti do t'ishte e pamundur. Pra duhet me i lehtu terrenin zotit Kurti, duhet me i ndihmu zotit Kurti, në fakt themi kështu, duhet me facilitu rrugën e zotit Kurti dhe në Bruxelles. Dhe facilitimi rrugës për zotin Kurti dhe në Bruxelles, pa kushte, është duke vendos një ambrell mbrojtëse për shkëmbim. Por gjithsesi, thot gjithka shumë me rëndësi dhe interesante për zajednicën. Veç një diçka që ke qëndrim këtë ndryshe, apo qëndrim i ndryshum Amerikan, ishte që nuk bëhet fjalë për ngjarje, nuk bëhet fjalë për vendim, po për proces. Sepse na në 2-3 vitet e fundit kemi dëgju për një ngjarje cila ka me ndodh në një moment caktum dhe për cilës Kosova është friksu se çka do t'i servohet, a do t'jetë merre ose lëre. Ndërkaq sonte ambasadori amerikan Kosnet tha nuk bëhet fjalë për marrën e një vendimi, por bëhet fjalë për një proces. Dhe kjo është shumë e rëndësi për Kosovën. Dhe kjo është shumë e rëndësi për ata që zotë Sejdiu po e qunë lehtësimi rrugës së zotit Kurti drejt Brukselit. Proces në fakt tha që edhe duhet diskutim i shumë më i gjerë gjithë përfshirës, duke përfshi edhe qytetarët edhe shoqërinë civile. Do me thonë, edhe unë nga intervista në përgjithësi, faktikisht për të gjitha pikat, ishte një thirrje më shumë për gjithë përfshirje dhe maturinë vendimarrje, dhe jo vetëm vrull për të marrë edhe për të deklaruar që vendime do t'jenë të shpejta. Edhe kjo ishte diçka që nuk duhet harruar që dhe unë ja bëra pyetjen edhe pse nuk e përmenda këtë që po qarkullon si një non-paper slovene e kryeministrit Jansha, pra që është dërguar Brukselit si një mundësi për zgjidhjen e çështjes së rajonit, por edhe të çështjes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, një revizatim i kufive që kap jo vetëm Kosovën dhe Serbinë, por edhe Maqedoninë, nuk e prek malin e zi, por edhe Bosnën edhe Kroacinë. Diçka që po qarkullon dhe nga shumë anë po quhet që nuk është bërë edhe pa sherr fare. Janë 3 vendet NATO-s janë të përfshirë. Është Kroacia, është Mali i Zi, 4 Maqedonia dhe Shqipëria. Kjo është pak më radikale se ajo që kemi parë në raportin e ICG-s për shembull. Në raportin e ICG-s mos harrojmë që i kemi 3 opsione, të cilat janë të mundshme për marrëveshjen gjithëpërfshirëse mes Kosovës dhe Serbisë, ato janë asociacioni i komunave, status quo dhe mundësia e shkëmbimit të territorëve. ICG e di se është një nga NGO-t apo think tanket më serioze në Amerikë. Këtu këtë skenar po e shoh pak më problematik edhe për këtë fakt, sepse kemi vendet e NATO-s të cilat janë përfshira dhe e redefinon të gjithë hartën e vendet e ish Jugosllavisë, nuk e di se si do të mund të facilitohet një gjë e tillë. Përderisa në rastin e Kosovës me Serbinë kemi më të lehtë, sepse kemi 2 vende të cilat ndoshta do të mund të arrinin një marrëveshje ku do të kishte një shkëmbim të territoreve dhe do të arrije një marrëveshje paqes ku Serbia do të nitë Kosovën dhe do të shkonin përpara. Unë gjithmonë kam qenë për këtë. Jo, në këtë rast Serbia nuk ka nevojë tani o Kosovën. Jo, në këtë rast jo, sepse kemi definim të total të kufive, mirë po këtu e kemi Maqedoninë dhe kemi Malin e Zi, cili preket, dhe kemi Kroacinë e cila preket, dhe kjo është pak... Këtë rast Serbia do duhet një të kufit e rritë Shqipërisë. Ka shumë interesant atje, nëse po e vëreni se hyna dhe vërtetova dhe një herë se si shaj sigurt, Korfuzi është ngjyros me ngjyrën e Shqipnisë. Do me thonë, kjo ose është diçka shumë jo serioze,
Kjo mund ta bëj jo serioze. Kjo bën jo serioze. Kjo përprek edhe Greqin. Korfuzi i takon Shqipënisë. Nuk e ka ditë. Gjysa e Maqedonisë. Po gjysa e Maqedonisë vjen kënej, dhe me thë Maqedonia përëndimore komplet zonët e banuar me shqiptari bashkuar Shqipënisë. Jo, se këtu për shembull nuk i kema vetëm vendet e interesat e vendeve të ish Jugosllavisë, tu e ke edhe problemin e Greqisë dhe Bullgarisë një herë. Kjo është, në leximin tim, kjo është një grep. Kjo është një tentim. Për atë është një tentim, po, në ballon provus, për të pasë se në këto rrethana, me këso territore, kush do të ishte i gatshëm, a do të rishikonin për shembull shqiptarët në Kosovë rezistencën, që i bën shkëmbimit dhe thikave në harta. Pra, besoj që një ballon provus, duke e pa edhe çka po ndodh Bruxelles, Washington, sa i përket Kosovës, është një ballon provus, por çka është me rëndësi, ndoshta është në njërin prej përgjigjeve për dialog. Zoti Ramush Haradinaj ka kërkuar që edhe qeveria, zoti Kurti të flasë për këtë, ka pasur reagim nga Tanja Fajon, eurodeputetja që është edhe slovene. Po di, zoti Kurti për këtë çështje ka qenë goxha i zëshëm, dhe në këtë çështje zoti Kurti dhe zoti Haradinaj ka qenë në një vijë. Pra me pozicione të ndryshme, zoti Haradinaj me 100% taks. Veç kontradiktore. Dakord. Kundër shkëmbimit territoreve, por për bashkimin kombëtar. Këtu bashkimi kombëtar po deli realizum praktikisht. Dhe më mirë se ata që kanë proklamuar. Po flas. Prandaj edhe Haradinaj është kontradiktor në këtë pikë. Jo, po flas në përmbush synimet e tyre. Po flas në pozicionin, në vetëvendosjes jo, me që e ka një diskutim pak më të gjerë sa i përket bashkimit e si duhet bërë bashkimi. është një proces i cili ka të bëjë me shtetësinë e Kosovës, po pastaj domethënë me drejtën e plot për liri, po ç'është diskutim tjetër. Në kontekst të betejës fillestare për shkëmbim territoresh, pozicionet e Kurtit dhe zotit Haradinaj kanë qenë të ngjajshme. Pra kanë qenë kundër idesë që atëherë thuhej që është e zotit Thaçi. Pra që zoti Thaçi me ca lobiste, me zotin Vučić e kanë nisë këtë diskutimin e, si me thonë, demarkimit ose të delimitimit të kufirit shqiptaro-sërb. Pra, ky ka qenë ai diskutimin atë kohë. Në këtë drejtim është një diçka interesante për interviste për mua, kjo veç ballon provus dhe nuk do doja që, si me thonë, një intervistë kaq të kompletuar të ambasadorit të nënshtrojmë të një diskutimi i cili... Pra unë aty nuk e paraqita hartën dhe... Por ajo, veç një moment, është një fjali e zotit Kosnet aty, ku thotë që ne nuk, si Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk jemi për takime ku nuk ka vendime. Pra, kjo mu më bën me kuptu që intenziteti dhe, si me thonë, çështjet që do diskutohen në dialog, kur do që ai do të filloj, do të jenë, si me thonë, çështjet përmbajtësore dhe intensiteti do të jetë goxha i madh. Pra, riker në Bruxelles, i jep kohë për të, ose i thot, ke kohë për të bërë strategjinë tënë si shtet karshi dialogut, reciprocitetin mos e vendos, dhe kthehemi tavolinës për të marrë vendime. Në këtë formë është ajo fjali e thënë. Po nuk është po ndodh asgjë për dialogun tash. Ndoshta nuk i shohim në lajme televizive çdo natë, po ka përgatitje në back channel që janë duke u punuar në këtë drejtim. Dhe nëse lexojmë mes rreshtave, takimi Riker Lajçak nuk ka qenë se takim veç për takim. Është diskutuar rruga përpara dhe prap mos shkojmë edhe një jetë ajo që dialogu po fillon tash. Dialogu ka filluar në 2011 dhe është vetëm martimi i saj. Zoti Kurti fillon tash. Por në fakt zoti Kurti bashkisë ndërkombëtare nuk intereson hiç. Ne kemi pasur ndryshimet e qeverisë dhe kjo bëhet shumë e qartë edhe në intervistë sot që këto prioritete do të vazhdojnë të shkohet përpara sepse nuk ke shumë ndryshime. I ki përshtohet se personat e njëjtë të cilët do të merren me dialog nga dy qendrat botërore. Pra pritjet që i kanë këto dy qendra botërore është që Kosova të luajë rol proaktiv dhe mos vendos barriera dhe të vazhdohet në këtë proces deri në arritjen e një marrëveshje. Por nuk është diçka e re që po fillon. Për sa u përket opsioneve të cilat janë duke përgatitur, tash edhe Lajçak kur ishte tu ka dhënë opsionet e ndryshme, të cilat do të mund të ishin si baza të cilat do të mund të çonin drejt një marrëveshje. E kishte në deklaratën që edhe shkëmbimi i territorëve për herë parë ndoshta nga Lajçak që nuk është diçka që nuk do të
pranoj, nëse do të kishte pajtim të dy vendeve. Pra, ka lëvizje edhe në këtë drejtim, kjo harta do në pajtohen që është ndoshta një karem më tepër se ballun, për ata të cilët kanë folur për shkëmbimin e territorëve apo bashkimin e trojave shqiptare, në këtë rast kemi zotin Kurti dhe zotin Haradinat, të cilët kanë qenë të zëshëm, dhe ky do të ishte ndoshta si një lloj overtyre për ta se çfarë do të mund të ndodhte nëse Kosova do të ishte më e hapur edhe në mundësinë e shkëmbimit të territoreve, ku ndoshta një opsion dikur më vonë do të ishte edhe kjo për të cilën ata kanë proklamuar. Këto problematike. Po si realiste nuk po e shoh. Kjo është më tepër për nuk e përjashtoi zoti Kosnet. Nuk e përjashtoi. Zoti Kosnet tha që populli i Kosovës nuk ka oreks për një gjë të tillë. Po çfarë nëse populli i Kosovës do t'i ndroje oreksi? Këtë pyetje kam. Atëherë a do të pranohej nga një administrat? Nëse opinioni publik në Kosovë ndryshon, e thatë njëjtën që e kanë thënë amerikanët, nëse ju pajtoheni. Po. Do të nuk ka oreks sepse është bërë një diskurs kaq i anshëm kundër kësaj. Po kjo hartë, edhe pse na duket e çuditshme, edhe pse unë e kontestova për punë të Korfuzit që është jo serioze, mirë po apetitet e tre... Ska gjë të keqe Korfuzit i kthehet. Jo, s'ka kur gjë të keqe sigurisht. Po apetitet e tre kombeve të mëdha të Ballkanit këtu përmbushen. Apetitet e Kroacisë, të Serbisë edhe të shqiptarëve. Shqiptarët, serbët edhe kroatët i përmbushin apetitet me këtë hartë. Po cilat janë implikimet e të tjerët? Sa lëndon Bosnjak, sa lëndon Macedon, Greqia, Malazet, Greqia me Korfuzin. Mirë, kjo është sa me kallëzu që është jo serioze. Nështë është e bëmë me qëllim që me na kriju idene e jo seriozitetit. Vetëm me për të saruar. Nëse flasim për shtrirjen etnike dhe që të kemi kufi me shtrirje etnike të popullatës, atër në Korfuz ka grek, s'ka shqiptar. Edhe në pjesët e tjera janë kroatët ku mendohet se janë me një shumicë, në Bosnë ku janë bosnjakët. Në zonën e umit janë ma shumë bosnjak, mirë po umerët. Vjetë ndara qartësisht etnike. Dhe gjithandej në Macedoni, në Kosovë, Lugin të Preshevës, ku janë shqiptarët. Jo, kjo është një hartë etnike, e bazuar në etnicitetet të vendit të Ballkanit. Kosovë ka minoritet sërbë i cili mbetet aty. Dhe i cili sipas propozimit do të ketë një autonomi të plotë. Shiko, kjo është unë mendoj që kjo është normalisht një gjë për të diskutuar, jo rastësisht e plasuar, për të matur faktikisht këtë verzion, mirë po është jashtëzakonisht në pikpyetje nëse ndonjëherë do të mund të jetë i realizueshëm. Ka implikime edhe ndërkombëtare sa i përket pranimit të ndonjë verzioni të tillë, ndërkohë që ka nevojë për një diskutim të jashtëzakonshëm ndërshtetror mes këtyre shteteve të cilat kanë implikim. Domethënë këtu kërkohet një dialogim se ka pyetje të hapura që mbeten për shembull për minoritetet në disa territore. Nuk është hartë krejtësisht etnike e pastër, prandaj këto janë çështje për të diskutuar dhe nuk është është harta më etnike e mundshme. Po, absolutisht. Po për atë, unë e kam pikpyetjen nëse Bashkësia Ndërkombëtare, nëse Bashkimi Evropian, organizatat e tjera, por edhe shtetet më të mëdha do ta pranonin një të tillë, sepse ka tendenca për ndarje edhe në vetë shtetet e mëdha. Këto natyrisht do të kemi kohë të diskutojmë edhe herave të tjera, pse jemi fare në fund. Një gjë që do të dëshiroja zoti Pasarizi, sidomos ta filloj me ju, unë e pyeta edhe për diçka që duket në aparencë si transparencë e qeverisë, i ka caktuar 2 zëdhënës, por nuk ka dhënë zoti Kurti, është hera pa një kryeministër vendi, që i ka 23-24 ditë, nuk ka dhënë asnjë intervistë vetme, e kishim edhe një story, një kronik në edicionin qendror të lajmeve në Klan Kosova, që ka pasur vetëm një paraqitje ku kanë mundur gazetarët të shtrojnë pyetje deri më tash. Po ashtu edhe zonja Osmani ndonë se me pak ditë tashmë si presidente, nuk ka dhënë asnjë intervistë. Zoti Kosnet tha se është mirë që të dalë më tepër, të shkoj edhe në disa studio ku pret që të ketë pyetje të vështira ose jo vetëm ato që parapëlqen t'i dëgjoj. Është interesant. Zoti Kurti është personi i cili nuk ka dalë shumë në intervista televizive, i ka përzgjedhur gjithmonë me shumë kujdes mediumet dhe personat të cilat do ta intervistonin, ka pranuar edhe të sfidohet, do më thonë nuk i ka ikur kësaj
kësaj sfide publike, mirë po tash unë mendoj që zoti Kurti është duke pritur që qeveria ti të prodhoj disa rezultate, është duke pritur që ndoshta do të përmirësohet pak situata me pandemin, sepse u sulmua kogja shumë qeveria e ti për rastet, për situatën me pandemin, për masat që u marrën dhe për ndërhyrin që u cilësu si ndërhyrje në Shqipëri në situatën parazgjedhore, dhe tash kur e ka ligjin për konfiskimin e pasurisë, atë dokumentin, pastaj është në proces ligji për vetingun e tjera, do të ketë pak më shumë për të thënë për qeverinë e tij. Unë mendoj që po shmanget në vetëvendosin edhe të kohës të zotit Sejdiu, transparencë radikale. Transparencë radikale. Në fakt, transparencë radikale ka në qeverisjet e Prishtinës, domethënë gjithçka është open data. Çështja nuk është vetëm transparenca, është edhe te llogaridhënia. Transparenca është hapi i parë për llogaridhënien. Tim po themi ne kur duhet ballafaqimi edhe me njerëzit drejt për drejt, pra në këtë rast gazetarët dhe të tjerë që mund. Besoj që këtu pajtohem me zotin Paqarizi, besoj që zoti Kurti dhe zonja Osmani, presidentja dhe kryeministri, nuk do të ikin ballafaqimit medial kur kanë pak më shumë përmbajtje qeverisë. Pra, koncept dokumenti për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme, koncept dokumenti për vetingun. Besoj javën tjetër do dalin të na kallëzojnë pse kanë mbyllë për 12 ditë, cili ka qenë rezultati të arriturat. Gjithashtu besoj që do dalin dhe do flasim për një lloj, si më thon, programit të madh të rimëkëmbjes ekonomike. E pres këtë. Pres gjithashtu edhe një program për vakcinim, pra pres një disa rezultate 2-3 javë të ardhshme, të cilat japin, themi kështu, më shumë brume material për ballafaqim e diskutim. Për momentin që jemi, nuk është që e ka pas një ecje të lehtë, pra dashur bëhet një mbyllje sipas vlerësimeve të tyre, dhe tash me këtë mbyllje me vakcinat, besoj që do të ketë më shumë brume material për të folë, por pres një program për rimëkëmbje ekonomike para se të flasim për gjithçka tjetër. Edhe pse transparenca tash ka qenë e mundur, po unë mendoj që në mungesë, po saqërisht po mungon për shkak se të ekzistimit të një plani qeverisës se çka do dëshiron ose në çfarë do ta bazoj qeveria Kurti. Unë mendoj që është jashtëzakonisht paradoksale nga këndvështrimi im, edhe nuk e kam prit që qeveria Kurti të mos ketë asnjë plan për asnjëherë nga fushat. Ndërkohë që po procedohen disa koncept dokumente të cilat janë vërtet ad hoc dhe nuk kanë ndërlidhje sistematike me një plan të përgjithshëm të qeverisë që do të prezantojë fillimisht në parlament dhe më pastaj për qytetarët. Prandaj është e pritshme dhe qytetarët presin që qeveria të dalë dhe ta prezantojë fillimisht planin e pastaj të pritet rezultatet. Se s'ka mundësi që të presim rezultate përderisa ne nuk e kemi parë asnjë plan të përgjithshëm të miratuar në parlament të qeverisë. Zoti Ibrahim? Unë pajtohem atë me Janën sepse nuk do të mund të vinte zoti Kurti në një intervistë apo një ballafaqim me qoftë me analist, qoftë me gazetar, pa e pasur në dorë një plan konkret se si do t'i përgjigje këtyre sfidave. Sfida ka shumë. Duke filluar nga pandemia, duke filluar nga ekonomia dhe çështje tjera. Këto koncept dokumentet mund t'i japin një hapësirë 5 minutë për diskutuar, mirë por nuk dyshoj që në çdo studio televizive pyetja parë do të ishte se çfarë po ndodh me pandeminë dhe çfarë po ndodh me ekonominë. Deri me tash ka qenë vetëm presidentja Atifete Jahjaga e cila nuk ka folur çën ditët e para kur ka marrë postin e lartë publik. Kam folur spaku për vizion, kam folur për rrugë përpara, për ndryshimin të gjithë kryeministrat dhe presidentet në ditët e para që janë spaku një intervistë ceremoniale kam thënë. Aty nuk e di pse nuk e ka bërë gjë të tillë, mirë po të vinte me një studio televizive pa një plan konkret për këto çështje, atë nuk besoj që as zoti Kurti apo çdo përfaqësues që do të vinte nga qeveria nuk do të kalonte mirë sepse populli është duke pritur. Nuk është që është situatë normale që të mund të flasësh për gjëra në arë, tash duhet të flasësh për gjëra konkrete. Pra, zoti Kurti ka qenë shumë i mirë në opozit, sepse ka mundur të flasë për çdo temë, mirë po tani priten zgjidhje nga ai dhe pa i pasur ato zgjidhje, unë po besoj që nuk mund të vinë në studio televizive pa ofruar diçka konkrete. E ka dhënë një përgjigje të tërthort ndaj për këtë çështje zonja Mimoza Kusari, e cila kur u pyet për programin se janë të ndërlidhura, pse ende nuk është
nuk është bë publik programi I qeverisë, tha sepse kemi pas paqartësi. Edhe në presidentit. Ajo ka qenë përgjigje koti. Po mirë, përgjigje shumë e sinqert, jo, nuk e ka ndërlidh vetëm me president, ka thonë, sepse nuk e kemi ditë nëse do të shkojmë zgjedhje apo jo. Zgjedhja president ka mund shkoj deri fund majit. Ka shkuar zgjedhje për të fituar zgjedhjet. Po mirë, për qeverisë. ajo është përgjigja e saj dhe përgjigja shumë e sinqert. Vetëvendosja nuk ka qenë e sigurt nëse do të vazhdojë qeverisja. Atëherë po presim të zgjedhje presidenti, nëse kjo ka qenë asnjë se s'ka Deri problem. dielën kur u zot presidenti as pas kanë punuar asgjë. Kanë mundur edhe mos dalin punë fare. Ashtu u këtë përgjigje. Sipas kësaj përgjigje. Unë dua të tërheq një paralel mes Kurti 1 dhe Kurti 2. 53 ditët e Kurti 1 versus 24 ditët e Kurti 2 janë sinata me ditën sa I përket shpejtësisë dhe intensitetit veprimeve. Nuk do të ishte mirë për zotin Kurti që vlerësimi për 53 ditët e para me LDK-n të jetë më I mirë se me krejtë të drejtë. Pra, nuk është, nëse shohim 53 ditët e para, kishte borde, kishte projekte infrastrukturore që u reguluan, kishte çështje të cilat si me thonë, e kthye një entuziazëm karshi një qeverisje. Ndërsa këto 24 ditë janë disi më të ngadalta. Ndoshta janë për faktin që janë duke përgatit plan, dhe ndoshta janë për faktin që ishim në një situatë me 1000 raste. Pra, kitë këto duhet mi pas parasysh. Koalicionin LDK vetëvendosi kishin gati 6 muaj kohë që të bënin programin qeverisës dhe po dhe tash të kishte 6 muaj kohë prej sera, për me bo planin për ardhjen e madhe. Janë çështje që sigurisht do t'i diskutojmë edhe të shpresojmë se së shpejti do ta kemi edhe planin e qeverisë dhe zotin Kurti në studio. I faleminderit shumë për sonte. Faleminderit.